një punonjës ka humbur jetën në linjën e përpunimit të skrapit të kish kombinati metalurgik në Elbasan. Viktima është shtetasi Gjergji Boduri, 35 vjeç, i cili punonte si manovrator dhe në momentin e ngjarjes po transportonte metal nga sheshi i grumbullimit për tek furra e shkrirjes. Mësohet se shkak i kësaj ngjarje tragjike të ketë qenë një granat, e cila ka qenë hedhur midis metaleve dhe që ka shpërthyer gjatë transportimit të saj për në furrën e shkrirjes së metaleve. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur aksidentalisht, ndërsa mësohet se nuk ka persona të tjerë të lënduar nga shpërthimi. Burime nga policia e Elbasanit shprehen se edhe në rastet e tjera janë gjendur lëndë plasëse në skrap. Ekspertët e policisë kanë bërritur në vend ngjarje dhe po punojnë për të zbardhur detajet e tjera, ndërsa shprehen se kjo vjen sepse një pjesë e materialeve që depozitohen vijnë nga baza ushtarake. Trupi i pajet i Bodurit është dërguar në morgun e qytetit të Elbasanit, ndërkohë që mësohet se ai punonte në këtë kompani prej 6 muajsh dhe ishte ende pasigurazione.